Se ligja anti-shpifi është ka të bëj me informacionin, edhe me mbrojtjen e disa lirive të drejtave të personit që janë objekte të informacionit, kurse ky ligj jo, sa kuptoj. Jo, e thash si qasje, mirë, mirë, pra qasje. Sigurisht, edhe opozita nëse e kanë me ju ishte në të drejtin. Kurse ligji për disinformimin është ligj për sigurinë kombëtare. Nuk ka të bëj me lirinë e informacionit të përgjithshëm, me informacione për ta kuptuar dhe publiku, le ta themi kështu, me infiltrimin në mediat shqiptare të shteteve armisore me Shqipërinë të tretat për të çrregulluar rendin demokratik apo për ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve apo për të prishur zgjedhjet e tjera e tjera. Influenca të huaj që edhe mund të çrregullojë përmes korrizës mediatike armisore me Shqipërinë dhe që nëpërmjet mediave e tjera e tjera mund të ndikojnë opinionin publik, mund të japin lajme të pavërteta e tjera. Ndalojmë këtu, ky është problemi i publik. Po pra, ka gjasa që të abuzohet mbi të? Sigurisht, po çdo në Shqipëri ka gjasa të abuzohet me çdo gjë. Kështu që nuk është se ky bën përjashtim. Prandaj desha thosha këtë gjë që ky ligj dhe ky komision nëse bëhet është shumë i rëndësishëm për Shqipërinë. Jashtëzakonisht i rëndësishëm. Në mediat shqiptare, në debatet publike, në portale, në personazhe publik, ka patjetër njerëz të cilët influencohen nga shtete të treta që janë me armisore me Shqipërinë. Kjo nuk ka diskutim fare.